Adim se se keni qenë gjatë të preokupun nga kufizimet e mrenshme. Ju keni bërë shefi njerëzve. Më shumë nga kufizimet e mrenshme se sa nga ato ndërkombëtare. Dhe botën në cilën ne jetojmë prej djeshë dhe sodit, është pak e zmavogël. Është ma zvoglune. Dhe unë presë që në këtë botë zvoglune, nëse jo shpejt o këtë bën, ndoshta si Guvendi i Kosovës dhe me mbështetje të Partisë Demokratike, duhet shumë me sësi të antarësohemi në NATO. NATO. Dhe vetëm NATO duhet jetë prioritet i kësaj qeverie dhe i këtij kuvendi.